Garantoj se pas ligjit për minimumin jetik dhe pagën 500 euro, pas vendimeve për kthimin e parave tek shqiptarët. Ligji i dytë është shpallja e George Sorosit non grata, mbyllja e fondacionit Soros. Kjo fare keqe duhet të shkuret nga Shqipëria, se e shtrojnë Shqipërinë në Republikën e tij. Garantoj shoqërinë civile se shteti do të mbështes fuqishëm organizatat e shoqërisë civile, të cilat nuk do marrin më instruksione perverse të Sorosit dhe Sorosianëve, por do mëkojnë parimet më të mira, virtutet më të mira të shqiptarëve. Të pastrosh shtëpinë do thotë bësh një audit të përgjithshëm. Një lloj Elon Musku shqiptar do gjendet. Do jetë nga diaspora,